Një ditë pas shëmbjes së teatrit kombëtar, opozita ju bashkua protestës së Aleancës për Teatrin. Aktore aktivistë kërkuan hetim, ndërsa Lulzim Basha thotë se me ardhjen në pushtet do të ndërtohet një teatër modern në formën e të vjetrit. Ndërsa kryetari i Bashkisë Tiranës prezantoi projektin e teatrit të ri dhe sqaroi se parat do të merren nga bankët ndërkombëtare. Kryeministri Rama thotë se godina e re do të ketë pëlqimin e të gjithëve. Shëmbja e teatrit vën dyshim reformën zgjedhore. Në shenjë revolte, opozita e braktisi tryezën e Këshillit Politik. Majoranca thotë se vendimi është një ngjarje fatkeqe dhe bën thirrje për të vijuar dialogun. Dy raste të reja me Covid-19 24 orët e fundit, të dy të prekurit e kanë burimin në një fasoneri në qytetin e Durrësit, e cila është e të njëjtit zinxhir fasonerishme të Krujës, ku infektuan me 10 punonjës e të afërm të tyre. Masat kufizuese të lëvizjes janë hequr sot në mbar vendin, qarkullimi i mjeteve pa nevojën e autorizimit dhe hapja e bareve e restoranteve, sipas një protokolli të caktuar rikthejnë normalitetin. Hapen edhe shkollat për maturantët. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirë se erdhët tu në televizionin Klan. Ky është edicioni i fundit i Lajmeve. Ashtu sikur se ishte paralajmëruar, Aleanca për Teatrin ditën e hënë zhvilloi një protestë ku morën pjesë qytetarë, por ndërkohë kësaj proteste ju bashkangjit edhe opozita. Opozita ju bashkua protestës së thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, por kësaj radhe larg të qenit protagoniste e tubimit. Mbërritja në sheshe kreu të demokratëve Lulzim Basha irritoi turmën, duke shkaktuar tension mes mbështetësve të opozitës dhe protestuesve. U desh ndërhyrja e regjisorit Robert Budina për të qetësuar situatën që për pak desh precipitoi në dhonë. Ndaloni provokimet, ju lutem, urgjent. Është një lojë e pushtetit për treguar që ne nuk bëhemi dot. Ne këtu nuk jemi për asnjë parti. Disa shashka të hedhura mes turmës e irrituan atë. Artistët kërkuan hetim të shembjes së godinës, duke akuzuar kryeministrin Rama dhe kryebashkiakun Veliaj. Më vjen keq që ato të kufoma politike do të ndynë atë pjesë të mirë që zhvarosur bashkë me ta aty. Ftojmë prokurorin, ftojmë prokurorët e SPAK-ut të hetojnë këtë ngjarje që ishte një tentativë për vrasje e artistëve që ndodheshin brenda godinës së teatrit kombëtar. Në mbyllje të protestës, Lulzim Basha tha për mediat se një teatr modern në formën e atij që u shem do të ndërtohet po në atë vend me ardhjen e demokratëve në pushtet. Për të qëndruar kontratës firmosur me Aleancën për Teatrin, për rindërtimin e teatrit në vendin ku ishte, sipas të gjitha përcaktimeve, siç ishte nga jashtë, të modernizuar nga brenda dhe për dërgimin para drejtësisë dhe prapahekurave të gjithë secilit prej personave të përfshirë në këtë krim, nga Edi Rama dhe Veliaj. Kryedemokrati tha se opozita do të vazhdojë të mbështesë protestat e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, ndërsa ish kryeministri Berisha bëri thirrje për mosbindje civile. Shembja e vlerës në të arrirë europiane të qytetit është kushtrim për opozitën. Këtë marsh që ka nisur ta shndroj në mosbindje civile totale, gjerë në përmbysjen e plot të narkodiktaturës. Protesta e opozitës u mbikëqyr nga mbi 1000 efektiv policie dhe njësia e antiterrorit, por ndërhyrja e tyre nuk u nevojit në asnjë rast. Pas më shumë se 2 orë tubim, artistët mbyllën protestën për ta vijuar atë të mërkurën në orën 17:30. Kryeministri Edi Rama tha se projekti i teatrit të ri kombëtar do të ketë pëlqimin e të gjithëve, ndërsa kundërshtarët sipas tij janë bashkuar mos arsyes dhe politikës që kundërshton gjithçka. Rama pa nga afër ndërkohë mjediset e rikonstruktuara të teatrit operas dhe baletit.
Teksa artistët dhe shoqëria civile të mbështetur edhe nga opozita protestonin për shembjen e teatrit kombëtar, kryeministri Edi Rama zgjodhi të inspektonte përfundimin e rikonstruksionit të teatrit, operas dhe baletit. Kreu i qeverisë nuk ka folur gjatë inspektimit të ambienteve të brendshme të teatrit, të operas dhe baletit, tashmë të transformuara, teksa është interesuar për ndryshimet e realizuara. Por përmes videos së publikuar me investimin në këtë institucion kulturor, Rama kujtoi një protestë artistësh të këtij institucioni kur ishte ministër kulture. Në hapësirën e transformuar rënjësisht të teatrit, operës dhe baletit, ku pas 70 vjetësh, solistët, orkestrantët, trupat tona të këngëtarëve e balerinëve, si dhe talentet e mëdha të muzikës lirike e simfonike shqiptare, që shkëlqejnë nëpër botë, do të ndihen më në fund njësoj si në Milano, Londër, New York apo Tokyo. Më kujtua një grevurie artistëve që këndonin korin e skleverëve të Nabucco me ripa të kuq në kokë, duke luftuar kundër idesime si ministër kulture aso kohe për reformimin radikal të sistemit teatror. Një mesazh ka edhe për kundërshtarët e projektit të teatrit të ri kombëtar. Plot 2 dekada të humbura mes lagështisë së pluhurit, vapës e të ftohtit, degradimit të viteve dhe rënkimeve të drasave të skenës e të karigeve. Qoftë këtu, qoftë në të ashtu quajturin teatr kombëtar, ku arsyeja e mos arsyes, e bashkuar me politikën e pengimit të çdo pune, krijuan vitet e fundit një shesh të radhës për një përshesh të radhës. Në një tjetër koment, më herët Rama publikoi foto nga projekti i ri i teatrit kombëtar dhe tha se ai do të ketë nesër pëlqimin e të gjithëve. Sipas Ramës, përvoja na ka mësuar se ashtu si me vepra të tjera publike, të përbaltura e të masakruara pa nisur akoma puna, nga të njëjtët nga të arrestar profesionist, edhe për këtë projekt të vonuar me dhjetra e dhjetra vite, do të flas vetë vepra e përfunduar. Ajo sipas Ramos do të jap komunitetit teatror skenën dinjitoze kombëtare, që nuk e pati kurrë. Publikut shqiptar teatrin kombëtar që nuk u ndërtua kurrë, Tiranës e Shqipërisë e gjeneratave të tjera, një tjetër destinacion kulturor të përmasave europiane në çdo aspekt. I ftuar në emisionin Opinion, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka deklaruar se blera e teatrit të ri kombëtar, pra që do të ndërtohet, do të kushtojë më pak se 30 milion euro, ndërsa do të ketë një garë për detajimin e projektit dhe një garë, tha ai, për kontraktorin. Veliaj, projektin e ri që prezantuat ju sot, kush e ka bërë? Bjarke Ingels, ka qenë një propozim i Kush e ka paguar projektin? Ka paguar kompania që solli propozimin. Po në qoftë se ju do ndërtoni një vepër publike, sipas ligjit jeni detyruar mbi sasi të caktuar të bëni konkurs ndërkombëtar. Ky konkurs nuk është bërë. Patjetër që ne do të bëjmë konkurs mbi gjithë mënyrat se si do detajohet projekti dhe mund të ketë ndryshime. Po ky projekt nuk do lëvizi? Në qoftë se ky projekt që ne kemi arrin të detajohet me një kosto të pranueshme nga Bashkia e Tiranës. Po ju e prezantuat si projektin final që do bëhet, ndërkohë që si ka bërë as tenderi, sepse ky dhe nuk është paguar nga ju, pra nuk është paguar nga shteti, por është paguar nga privati. Lejohet ju të merrni një projekt paguar nga privati? Patjetër, ka plot që dhurojnë projekte për Bashkinë e Tiranës dhe për çdo bashki të Shqipërisë. Dhe ajo që po themi është në konsultim me arkitektin, qoftë ata pranojnë që të bëjnë këtë bashkëpunim për detajimin dhe besoj që pra po e kuptoj mirë, do ketë dhe një konkurs tjetër për godinë e re? Kemi vetëm një koncept, pra që të detajohet. Po si arkitektë të tjerë të zhvillojnë konceptin e këtij arkitekti, se kjo është plot raste ku një ushtri e para punës me shumë gjasë duhen disa studio arkitekturore për ambicien tonë. Pra mund mos jetë ky projekti final, mund të ndroj prapë. Jo, projekti ideja është kjo, dhe është aprovuar dhe ka marrë okay nga Këshilli Bashkiak. Ajo që do të ndodhi është do duhet detajohet, do të thotë kemi disa negociata me artistët, disa thonë këto black boxet mund të jenë pak më të vogla, disa thonë më të mëdhenj. Po flasim pak për akustikën, po flasim pak për po flas për projektin. Projekti ka një kosto. Këtë kosto ka paguar një privat për llogaritë bashkisë. Dhe nëse do duhet do ta blejmë. Dhe bashkia do investojë sa milion bën teatri i ri pak a shumë? Nëse do ta kishte bërë private do të ishte 30 milion, nëse do ta bëj bashkia, duke qenë se kur bën bashkia zhvilluesin, ne ekskludohemi nga taksa ndërtimit, unë besoj që do shkoj diku shumë, do shkoj më pak se 30 milion. Pra, nëse do e bënte privati, ju do investoni diçka më pak se 30 milion pa bërë një tender dhe me një projekt paracaktuar. Patjetër që do bëjmë një garë për detajimin e projektit dhe pastaj një garë për kontraktimin siç ndodhet në çdo procedurë. Është kjo procedura e saktë? Është eksaktësisht kjo procedura dhe kushdo që ta kontestojë. Kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Veliaj, ka prezantuar projektin e ri të teatrit një ditë pas shëmbjes të vjetrit. E ditë pas shembjes së godinës së teatrit kombëtar, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka prezantuar projektin e teatrit të ri që mban firmën e arkitektit Bjarke Ingels. Duke theksuar edhe njëherë se godinat e vjetra ishin të amortizuara, ai tha se teatri i ri do të jetë 6 fishi të vjetrit, i cili kishte në hipotek vetëm 1250 metra katror. Bëhet fjalë për një teatr me sipërfaqe totale, teatri i ri
8.930 metra katror. Teatri i vjetër në hipotek kishte vetëm 1.250 metra katror. Janë 3 fish krahasuar me ekzistuesin, po janë më shumë se 6 fish krahasuar me çfarë realisht kishim në hipotek. Për pjesën e zonës artistike do të kemi 4 auditor. Skena do të jetë skena më e madhe që kemi sot në Republikë, 630 metra katror. Shembjen e teatrit të vjetër e konsideroi të vështirë, ndërsa u ktheu përgjigje edhe atyre që e kanë sulmuar për vendimin. E di që është një moment i vështirë për ju, ka qenë edhe për mua një moment i vështirë. Nuk është e lehtë zgjohesh në mëngjes edhe të gjesh 1000 mallkime në çdo rrjet se si duhet të vdes djali. Këto mallkime dhe këto sharje dhe këto linçime të këtij niveli kaq banal konfirmojnë që këta nuk janë material teatri. Njerëz që qartazi nuk kanë shkelur kurrë në teatr. Kështu që e kuptoj këtë, e kuptoj dhe politizimin. Nuk lapa ju përgjigjur as disa prej shqetësimeve që lindën menjëherë pas rrëzimit të godinave të teatrit kombëtar. Një nga pyetjet që është ngritur është pse nuk u rikonstruktua godina ekzistuese e teatrit. Nuk ekziston më sot ajo teknologji e tallashit, po këtu nuk po flasim për ndërtuar kasolle për artistët. Këtu po flasim a mund të rikonstruktohej me teknologjinë e sotme diçka aq primitive dhe degraduar, pse u prish natën. Ne gjykuam që do ishte e rrezikshme për protestuesit nëse teatri do ishte prishur në çdo moment tjetër të ditës. Përse nuk u organizua një referendum për prishjen e teatrit? S'ta aplikuan kurrë për një referendum. S'ka sot asnjë kërkesë që ata kërkuan një referendum. Kryetari i Bashkisë së Tiranës tha se teatri i ri kombëtar do të ndërtohet me kredi nga banka ndërkombëtare. Do ta bëjmë me paratë e dikujt tjetër, po të bankës. Është 10 fishuar taksa ndërtimit. Me këto para do paguajmë kredin. Kryebashkiaku njoftoi edhe përmarrjen e 2 vendimeve si zërimi i taksës së hapësirës publike për bizneset për muajt maj qershor dhe heqjen e taksës për hotelet në Tiranë deri më 15 shtator. Pak para fillimit të protestës së Aleancës për mbrojtjen e teatrit, presidenti i Republikës Ilir Meta u shpreh në mbështetje të një hetimi ndërkombëtar për shëmbjen e teatrit. Në një mesazh në rrjetet sociale, kreu i shtetit tha se ishte i gatshëm të bashkëpunonte me çdo institucion evropian ndërkombëtar, ndërsa i bëri thirrje protestuesve të mos i përgjigjen dhunës me dhunë. Mbyllja e reformës zgjedhore është vënë në pikpyetje për shkak se opozita ka abandonuar tërheqjen e Këshillit politik dhe ky veprim erdhi si reagim pas prishjes së teatrit. Shembja e godinës së teatrit kombëtar është kthyer në mollën e sherrit mes palëve duke rrezikuar të ardhmen e reformës elektorale. Mungesa e opozitës në tryezën e Këshillit politik pamundsoi mbajtjen e mbledhjes së thirrur në mesditë. Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Elektorale, socialisti Damian Gjiknuri, nuk e fsheu zhgënjimin nga vendimi i opozitës, duke ftuar këtë të fundit të rikthehet në tryezën e dialogut. Kjo është një ngjarje fatkeqe për progresin e punës së këtij Këshilli. Mirëpres opozitën të ulet menjëherë në tavolinën e reformës zgjedhore për të vazhduar dialogun, pasi sot për shembull kishim një paketë të tërë e cila priste miratimin ton dhe që mund të hiqte nga tavolina e diskutimeve një sër çështje shumë të rëndësishme për zgjedhjet në Shqipëri. Të njëjtën thirrje adresoi edhe bashkëkryetaria e Komisionit të Reformës Zgjedhore Rudina Hajdari, duke ftuar Lulzim Bashën të përmbahet marrëveshjes së nënshkruar me artistët një vit më parë. Në këtë marrëveshje ka thënë që angazhohet plotësisht për reformimin e sistemit zgjedhor. Prandaj, teatri ushqëm të dashur qytetar, Partia Demokratike le ta çojë një premtim të paktën deri në fund, ta çojë një të vetme, dhe të vi këtu në të tryezë dhe të luftojmë së bashku për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Pavarësisht bojkotit të mbledhjes së Këshillit politik, opozita nuk ka ende një vendim final për të rriqen nga tryeza e reformës zgjedhore, për të cilën palët janë angazhuar që ta përmbyllin në fund të muajit maj. Ndonse më herët majoranca dhe opozita janë dakordsuar për disa çështje. 2 pikat më të nxehta për diskutim nga grupi negociator dhe ai teknik mbeten administrata dhe kolegji zgjedhor. Dhe është momentit të flasim për koronavirusin. Në fakt, lajmet nga kjo fush janë vërtet tepër inkurajuese, për shkak se në 24 orët e fundit janë evidentuar vetëm 2 raste të infektuara. Të 2 rastet janë në Durrës. 2 raste të reja me koronavirus janë regjistruar këtë të hënë, duke e bërë këtë ditën me numrin më të ulët të rasteve pozitive që prej nisjes së epidemisë në vendin tonë. Edhe sot rastet e reja janë vetëm në Durrës, të cilat lidhen me një kompani fasonerie atje. Në vend vazhdon prezenca e rasteve sporadike, prezenca e vatrave
dhe nuk bëhet qarkullim i dendur në popullat. Janë testuar 168 qytetarë në 24 orëshin e fundit dhe prej tyre kanë rezultuar pozitiv vetëm 2 raste. Janë përkatësisht për qarkun e Durrësit. Të shëruar janë 12 qytetarë. Rastet e reja janë kontakte të rasteve tashmë të konfirmuara pozitiv dhe hetimi epidemiologjik po vazhdon në teren. Në total nga koronavirusi janë infektuar 948 persona, por 77% e tyre janë shëruar. Në vendin ton janë aktualisht aktiv pozitiv 190 pacient COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë dhe Shkodër. Në rëndje ka ardhur edhe numri i pacientëve të shtruar në spitalin Covid. Gjendja në spitale paraqitet e qëndrueshme për disa ditësh. Kemi 15 pacientë të shtruar dhe 3 prej tyre janë në terapi intensive. Përgjatë 11 javëve të epidemisë në vend si pasojë e koronavirusit, kanë ndëruar jetë 31 persona, të cilat kishin edhe sëmundje bashkëshoqëruese. Në fakt, fasoneria e Durrësit është e vetmja, pra i vetmi burim që po shënon dhe raste infeksioni në të gjithë vendin. 2 rastet e vetme me COVID-19 në 24 orët e fundit janë të lidhura me këtë fasoneri. Ajo është e të njëjtës linjë me të njëjtët pronar me fasonerin që u bë vatra kryesore e përhapjes së virusit në Krujë. 8 punonjëse të kësaj fasonerie në Durrës kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, ndërsa 268 punonjëset e tjera janë vetë karantinuar në banesat e tyre. Por të njëjtë drejtues të kësaj fasonerie janë edhe në Krujë, ku pak ditë më parë 11 punonjëse rezultuan pozitive me COVID-19. Kjo është qendra e përhapjes më të madhe të infektuarve në Durrës. Nga 31 të infektuarit aktiv, 8 punonjëse të kësaj fasonerie janë aktive, 23 të tjerë janë kontakte të tyre, të njohur apo të afërm. Në Krujë nga e njëjta degu infektuan 11 punonjëse, ndërsa 33 personat e tjerë janë kontakte të tyre. Këtu është përqendruar edhe hetimi i epidemiologëve. Ata po u marrin tampon punonjësve të tjerë dhe kontakteve të personave të infektuar për të parandaluar përhapjen e zinxhirit të infeksionit. Duket se normaliteti po rikthehet në të gjithë vendin. Pas 11 javësh izolimi dhe lëvizje e kufizuar, e hëna ka rikthyer normaliteti në vend. Qytetarët janë të lirë të lëvizin pa leje edhe me automjetet e tyre. Të gjitha bizneset janë rikthyer punës. Baret dhe restorantet janë ato që kanë përfituar të fundit nga lehtësimi i masave të vendosura prej pandemisë COVID-19. Çelja është bërë kundrejt disa masave, siç është respektimi i distancave nga një tavolinë tek tjetra. Në kryeqytet, restorantet janë treguar edhe më të kujdesshëm, duke vendosur në hyrje të tyre staf që orienton klientët, ndërkohë që ju mat edhe temperaturën. Në zonat e kuqe funksionimi i bareve dhe restoranteve do të jetë deri në orën 21, ndërsa në zonat e gjelbra siç është Vlora, baret dhe restorantet do të funksionojnë normalisht dhe pa kufizime në orar. Në Lushnjë baret janë hapur të gjitha, ndërsa restorantet vetëm disa, pasi u mungon hapësira jashtme. Mungesa e këtij shërbimi për një kohë të gjatë bëri që baret të populloheshin. Pavarësisht se të gjitha baret dhe restorantet u hapën, në Korçë frekuentimi duket i ulët. Në pedonale dhe pazarin e vjetër ka pak klient, ndërsa shërbimi kryhet sipas protokolleve të sigurisë. Pothuajse të gjitha bizneset e hapura në hyrje të tyre kanë vendosur desinfektant dhe termometra. Frekuentimin e pakët të lokaleve dhe bareve, bizneset e lidhin me kufizimin e orarit dhe pezullimin e transportit ndërqytetas. Numri i viktimave në Itali ka shënuar dhe rekordin më të ulët të 2 muajve të fundit. Në 24 orët e fundit, 99 persona kanë humbur jetën hera e parë që shifra ditore bien në 100. Tepër i ulët është dhe numri i infektimeve dytore, 451 persona. Ashtu si Italia dhe në Spanjë numri i viktimave ditore ka rënë në 100, teksa në 24 orët e fundit janë shënuar 87 të vdekur. Shifrat të tilla tregojnë se pandemia është drejt fundit, teksa qeveritë e shumë vendeve evropiane përgatiten që gradualisht t'i kthehen normalitetit. Qytetarët kosovarë po hezitojnë të udhtojnë drejt Shqipërisë për shkak të rregullave të ashpra kundër përhapjes së COVID-19.
Ndonë se qytetarët e Kosovës të cilët posedojnë dokumentet të Shqipërisë mund të udhtojnë, megjithatë ata po hezitojnë të bëjnë një gjë të tillë. Të gjithë qytetarët e Kosovës që udhtojnë në Shqipëri, kur të kthehen detyrohen të futen në karantinë një javore në qendrën e studentëve në Prishtinë. Ekspertët hedhin kritika ndaj dy qeverive për mos bashkëpunim, asaj shqiptare dhe të Kosovës. Thonë se mos koordinimi i tyre ka krijuar huti te qytetarët. Ideja është që të dy qeverit të koordinohen, normal duke kyçur sektorin privat të hotelerisë. Cico u bën thirrje qytetarëve të Kosovës që këtë vit të planifikojnë pushime verore vetëm në Bregdetin shqiptar, në mënyrë që t'i ndihmojnë ekonomisë shqiptare. Sa i përket ofertës turistike, deri për momentin nuk ka asgjë konkrete nga Shqipëria. Si që duket mungon koordinimi, do më thonë sa i përket sektorit privat dhe ati publik. Ndërsa i ka bërë thirrje qytetarëve të Shqipërisë që si vjetë të shfrytëzojnë turizmin malor në Kosovë. Kryeministri shqiptar Edi Rama në opinion ka thënë se nuk ka me këtë flas në Kosovë për hapje në kufive, pasi që sipas tij presidenti ka dekretuar kandidatin e LDK-s për kryeministër, derisa qeveria aktuale është në shkuarje, por ka pasuar reagimi i kryeministrit në detyrë të Kosovës Albin Kurti, i cili ka bërë me dije Ramës se ai ende vazhdon të kryejë detyrat e kryeministrit. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Është hapur tenderi për ndërtimin e 889 banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti këtu në kryeqytet. Qeveria ka hapur për herë të dytë garën për ndërtimin e banesave individuale në zonën e kryeqytetit, të cilat u dëmtuan gjatë tërmetit të 26 nëntorit. Fondi limit i tenderit është rritur nga $18 milion herën e parë në $21 milion herën e dytë. Televizioni Klan ka mësuar se gjatë garës së parë të gjitha ofertat e dhëna nga kompanitë pjesëmarrëse ishin më të larta se fondi përcaktuar, çka bëri që qeveria të ndryshojë vendimin për buxhetin e rindërtimit të banesave private në Tiranë. Objekti i kontratës këtë herë përfshin edhe rekonstruksionin e infrastrukturës publike që dëmtohet në funksion të procesit të rindërtimit. Procedura e zgjedhur është tenderi i kufizuar, e cila do të lidhet me marrëveshje kuadër me operatorin ekonomik që do të jetë fitues, ndërsa procedura është zgjedhur e përshpejtuar për shkak të emergjencës që ka procesi. Bashkia e Tiranës si autoritet kontraktor do të presë ofertat deri më 26 maj dhe po këtë datë do të bëhet hapja e tyre. Në bazë të grafikut të punimeve që kërkohen të kryen, banesat duhet të përfundojnë brenda 8 javëve nga nisja e ndërtimit. Projekti parashikon ndërtimin e 889 banesave individuale, 1+1, 1+2 dhe 1+3 në të gjithë qarkun e Tiranës. Më shumë se 20 persona janë arrestuar në një operacion të policisë që synon goditjen e një rrjeti trafikantësh drejt Shteteve të Amerikës, Britanisë Madhe dhe Kanadas. Operacioni ka nisur sipas urdhrave të strukturës së posaçme antikorrupsion. Hetimet kanë nisur rreth një vit e gjysmë më parë dhe vale e arrestimeve sotme është vazhdim i tyre. Ecim me të tjera informacione, një aksident i rënd ka ndodhur në aksin Gramsh Elbasan pranë fshatit Shushic, një automjet ka rënë liçenin e hecit të banjës. Forcat policisë kanë mundur të nxjerrin një trup të pajet, por dyshohet se në thellësi ka edhe të tjerë. Viktima është një 57 vjeçar nga Kuçova banues në Tiranë. Edhe rrethanat e aksidentit janë të paqarta, sipas dëshmitarëve okular, automjeti ka humbur kontrollin dhe ka rënë liçen. Tu përfunduam këtë edicion Lajmesh, zonja dhe zotërinj, ju faleminderit për vëmendje.